A janë me një planet, a janë planetet të ndryshme? Jo, planetet ndome. Janë të ndome. Parojsa nga toka është plot 350 vite dritë largë, 350 vite. Okay. Se ne po të lëvizim me shpejtësi dritës, po. Që shpejtësia dritës është 300 mijë kilometra brenda sekondës, neve për me arrit atje njërë fizike na duhen 350 vite. Vite, po dhe, po kuptoj. Logikisht nuk ekziston asnjë mundësi na me shkuat atje. Me lëviz me shpejtësi dritës. Asnjëherë njerëzimi edhe miliarda vite po të kalojë, po të kalojnë, po. Nuk e ka mundësinë se e kufizon fiziku, po. Fiziku, ligjet fizike. Ligjet fizike janë të pakalueshme për neve, nuk mund t'i kalojmë. Na vetëm me ligje fizike mua mi kuptohet. Na vetëm me ligje fizike, ligjet hyjnore janë planet fizik, siç e ka caktuar Perëndia. Përjetësia atje. Përjetësia ekziston vetëm për persona apo shpirta të caktuar, jo për gjithë. Mo bre. Nëse ne në tokë jemi ashtë të dinjitetshëm, ashtë bëmirësa dhe ashtë kujdesshëm, ashtë pastër në mendje dhe në shpirt, kemë mundësi me fitu përjetësin. Mu bonë në botën tjetër të pavdekshëm. Me qenë hyjnor. Me qenë hyjnor. Për ndryshe që fëso unë është komë arritë për shumë. Për ndryshe, ka mundësi mi arritë parojsen, por? Po me kufizim. Sa është taj kufizim? Kufizimi është... Këtu përjetojmë 60-70 vite më sotarisht. Këtu jetojmë 60 vite, gjdo ditë në planetin tokë, në parojsh përblehet me 365.25 ditë. Dëmo është përblimi është aq i madhë. Edhe zoti gjithë e kanë dëgju se është aq shpërblyes dhe aq mëshirues, sa çdo gjë që ekziston si në Kur'an, si në Bibel, janë shumë të. Do të thonë sa rrihet në parajs. Mesatarisht sa jetohet në parajs. Mesatarisht, nëse në mënyrë matematike e llogarisëm, jetohet dikon nga 18.000 vite deri në 36.000 vite. Mi 36.000 vite Nuk ka mundet me jetu kërkush, ata që nuk e fitojnë përjetësin. Përjetësin. Ata që e fitojnë përjetësin, e kanë statusin e engjëllit, e numri tyre në parojës është shumë i madhë, me miliarda, po edhe parojësa është shumë i madhë, është dikun mbi 300.000 herë më madhë se toka. 300.000 herë më madhë. 300.000 herë. Okej. Mas 36.000 viteve, qëfëse se ki fitu që atë përjetësi, shka ndodhë? Mas 36.000 vite, shpirtat, ose personat e parojsës, zhduken. Pan do një ceremoni, pan do një varrim, pan do një diçka... Vesh ndalët a energjit. Si shna e njohëm fizike në tokë, ata zhduken për njëherë dhe edhe pajtojnë me zhdukje. Mërë me menë me jetu, 36.000 vite ose 30.000 vite jetë luksoze, si kur me jetu në për hotelet më të shtrajta, Dubajt në tokë. Të mërzit atë valonë. Me 5 yje, 6 yje, 7 yje, po edhe 10 yje mi aqit, ata qaqë është luksoze jetë anë parojës, sa që mi aftën për ta 30.000 vite me jetu. Në ferë? Në ferë? A jetuat njëjtë edhe në ferë, po? Vetëm mos t'ju mbes bërgjë teleshëquzve, në parojës pa morë parasysh në qëfar moshe njerës të ndrojnë jetë, në parojës transferohen dhe teleportohen në një moshë të re, 25 deri në 33 vitën, varësisht prej mirësive që i kanë bënë në tokë, dhe varësisht nga mënyra e testimit si që kanë bërë dhe qysh është vlerësuar nga fuqitë hyjnore. Fuqitë hyjnore i vlerësojnë, do më thonë, mingu hoxhallart ose në bostë Kuranit, ekziston gjykimi pasi ne të kemi vdekur. Po. Edhe mesazhet që më kanë ardhur mua, ekziston gjykimi, por gjykim hyjnor ku bëhet brenda sekondës dhe nuk kem të bëjmë me gjykim fizik, se s'na pyet kërkush neve çka ke bën, e çka s'ke bën,
edhe na nuk jemi në gjendje me kontestu asgjë, edhe vendimi merret në mënyrë hynore pa pas mundësi na diçka me kontestu. Nuk kem mundësi, nuk kem shans me kontestu se janë 100% ato që janë shënuar në mënyrë hynore. Në Kur'an thekët se Zoti çdo njeriu ja vendos një rrethatore rreth qafës. Do më thonë gjatë jetës njeriu çdo gjë që njeriu ban në mënyrë imagjinore regjistrohet gjatë rrethatore. Okej. Okay. E tash njeriu kur ndron jetë gjoja del para Zotit, edhe Zoti e pyet çka ke bën, çka s'ke bën për një lloj gjykimi. Po në realitet mu ka bërë qartë se gjykimi bëhet shumë i shpejt, brenda sekundës, vendimi vjen brenda sekundës dhe brenda sekundës shpirti që vdes transferohet në parajs në një fizionomi të njëjtë, si kur tokë për një përbërje trupore krejtësisht tjetër. Okay. Në një përbërje... Sa vite jetohet në ferë? Në ferë? Në ferë jetohet 20 deri në 30 vite, hiq më shumë. Për i më akia? Për i më akam. Atëra është po duka mutut fort me po? Jo, duhet mutut se... Që? Mjafton është veç mi... mos mi shiju shpërblimin e parajsës. Të më hapë dështimi madhë është vetëm lëshimi i rastit për me shkun parajsë. është dështimi madhë. Se nga ferri, në disa shënime... Gjoja të shajt atë ceket se për një kohë edhe njerës që shkojnë ferë, e krynë dënimin dhe shkojnë paros. Jo, paros. Kur nuk ndo... Shdu këta shpirt ku ta krynë dënimin, a? Aj shpirt që të krynë dënimin, që vujtjet janë shumë të ma, okay. Aj shdu këtë për një herës dhe se egziston ma. Po edhe trupi, ose trupi një shpirtit, në ferë ose në xhehnem, si që qujnë e përdorin populli, është po ashtu i krijum dhe i përgatitur në mënyrë hynore që tjetë në gjendje t'i përballoj të gjitha vujtjet, gjitha dënimet. Mos më dërzu atë? S'mon më dërzu, edhe në qoftë se digjet aj, edhe në qoftë se shkrihet, prapë ribëhet për me vujtë matutje, për mi vujt dënimin. Të më thonë, shpirtat në ferë, dojnë me vdek, po s'mujnë me vdek. Ti këtë që të senë e di, sepse kur të kanë pru këtë... Ata pa i lo borgjët. Shep, kur të kanë pru këtë informata, ti tash po i kanalizon këtë që ato dhe po i qeta, po? Po. I kam gjithat shënume dhe pres për një kohë shkurt mu zyrtarizu librim i cili quhet Rilindja. Rilindja? Rilindja. Ti e të shkru ato që 2 vite? Unë e kumë shkru ato, ajo është që ju përpunu, një drejt shkrimore. Ajo përmbon 40 publikime dhe gjitha kanë të bojnë me mësheftat, me ato që njerëzimi nuk i di. Dhe më thonë 40 publikime të ndryshme, 40 kapituj, të cilat jënë pjesat i librit? Pjesat i librit, edhe në tardhmen, unë qoftë se mirë pritet libri, si që unë besoj, edhe si që kështë e me qenë mirë, se është për të mirën e njerëzimit, në atë liber, gjitha publikimet janë vetëm baza e mesajëve që mund ka në ardhë, që për momentin s'ku mujtë gjitha me realizu, se në njërë fizike nuk e egziston një mundësi brenda 2 vitesh me i shkru 40 libra. Ha, dhe me thonë, këtë libri që është bazë, jenë 40 libra bazë të cilë t'i ki përmledh me i liber. Po, edhe po mendon që me pas ko... Në tardhmen qoftë se mirë pritet libri numër 1, i ashtë ta quajtur Rilindja, unë do të vazhdoj me plotësimin dhe bashkangjitjen e mesazheve në publikime dhe gjitha publikimet do të kalojnë në libra. Në libra dhe veçantë. Herën e dytë, kur të kanë parashitë, të kanë thonë që jenë të knaqën me ata që ka ti i kishkru edhe i kijap ato mesazhe. Po më kanë thonë jenë të knaqën, po s'mjafton. Të kanë thonë që duhesh me vazhdo. Nuk mjafton. A ki pas më taktimin me ta? Jo, herën e dytë ata, se pas komunikimit parë, unë kam tentu me shënu gjonat, po s'ku mujtë mi ristrukturu që shë ata kanë deshtë. Okej. Nuk ku mujtë me ndo
në për publikime ose I kom shkru parafërsisht si që egzistojnë në Koran, qysh më kanë ardhë dhe rënditja e tyne nuk ka qenë e duhur qysh kërkuat ose qysh kanë kërkuat ata, se s'kam arrit, s'kam pas kapacitet. Në momentin kur ka ndodhur komunikimi I dytë, ata e kanë rrit kapacitetin e trurit dhe të shpirtit tim, edhe unë kum arrit me I strukturu, okay. me I detaju, edhe me I formatizu, me I kodu, se edhe kërkohet një lloj kodimi, se herën e parë aty që I kam shkruar, I kam kuptuar veçon, gjithkush nuk ka pas mundësi me I kuptu, se kanë qenë të komplikume. Tash I kima detaju me momentin që... Tash I kam detaju edhe I kam dekodu për me I kuptu gjithkush. Okay. Edhe unë besoj se gjithkush do të arrinë me I kuptu. Por herën e dytë, herën e dytë ma kanë kumtu lajmin se qysh në herën e parë e kanë sjell shpirtin e Jezu Krishtit në trupin tim. Tash ai ka dy shpirta apo dy shpirta? Dy shpirta janë, domethënë ti po. Me çdo kënd muj me komuniku edhe si shaib në cilësinë e shpirtit tim. Po, vetvetes. Por që tash është recesiv, çka është jo dominant, ndërsa shpirti I Jezu Krishtit në mua është dominant dhe ai dominant.